Jemi shumë shumë të kënaqur me ndihmën që ka bërë shteti, qeveria jonë që kemi, prefektura, çdo gjë janë dashur shumë të rregullta. Falenderoj edhe një herë zotin kryeministër. Jam mbytur shumë shumë herë, po si kësaj radhe nuk kemi marrë asnjëherë ndihmat që kemi marrë kësaj radhe. Edhe me ndëshpërblimin që ndonë a bëtë në ndihmat ekonomike, në ndëshpërblimet e shtëpisë, gjendjen e shtëpisë. Ne ndryshe nga e kaluara kur qeveria shfaqej pranë njerëzve vetëm kur ishte vëmendja e mediave dhe vëmendja e përqendruar opinionit publik dhe kur fatkeqësia ishte ulur këmkryq, vazhdojmë edhe pse dielli ka dalë, edhe pse ngjarja për opinionin publik është harruar, por sigurisht që nuk janë harruar nga ne pasojat e regjistruara dhe padyshim familjet me drejt presin dhe besojnë që deri në fund këto pasoja do të asgjësohen dhe prandaj jam shumë i kënaqur, jam krenar që ja dolëm së bashku me një rrjet shumë solidar sipër marsish për të përmbyllur këtë proces dhe për të kthyer në çdo shtëpi busqeshën e humbur të atyre ditëve, duke kthyer qoftë gjithë gjën e gjallë që u humb përgjatë tërbimit të ujrave, qoftë edhe gjithë ato bazë materiale që u dëmtua dhe që vjen e ri për të rirë, madje edhe në një cilësi edhe më të mirë në shumëtën e rasteve, siç e kanë konfirmuar edhe vetë banorët. Kështu që kjo nuk është thjesht një prani simbolike, por është një dëshmi e qartë e faktit se ne jemi në kryet detyrës edhe kur vëmendja e mediave është gjetk dhe ky proces i ka vazhduar vimësisht gjatë gjithë këtyre javëve, gjatë gjithë këtyre ditëve, tani më vjen dhe përmbyllet, besoj unë, me dinjitetin më të plot, qoftë për njerëzit, qoftë për qeverinë tonë.